janë zgjedhur. Që mos më kthejnë deja vu dhe në debate, nëse më lejon, tash mundesh ma konfirmu se këtu ki jemi gjithë gazetar me përvoj gjatë më duket se 2013, kur është arrit marveshja për themelimin asociacionit, më pas në 2015, me sa kam informatum, po prapë unë t'jemi gabum, grupi punus i cili e propozon, themi, atë draftin se si do të duket asociacioni, përbëhet nga kryetarët e komunave veriore. Mendoj se në këtë rrethon, kur është rëdhu ky realitet politik, nëse ne kemi pas në vazhdimësi edhe thirrje nga ndërkombëtarët për të respektu marrëveshjet dhe për të themeluar asociacionin, ky është një element teknik që mbase tash referuar situatës së krijuar, kur grupi punus që përpunon draftin duhet jetë i përbërë nga kryetarët e komunave veriore, mund tjetë edhe një taktik, jo bash krejt e pamenduar, që me pa se kush se si do të zhvillon zgjedhjet. Unë dhe ma herët në studi e kam thënë se do tjetë vështirë mbajtja zgjedhjeve nga që shumica ka qenë përfaqësues të listës sërbska, kanë qenë si vëzhgues, si komisioner, dhe nëse mbahen zgjedhjet, rreziku që t'i hapin, t'i shkatrojnë kufit, kutit kanë qenë gjithmonë... Në ashtë edhe kufit, po për kutit e po atë e fjole. Po tash, në nënvedia, po shkon aty ku s'pe themi drejt për drejt. Kutit mund të shkatrohen, po unë po shpresoj që shteti Kosovës është mjaftueshëm i përgatitur për të organizuar zgjedhjet. Me ka deklaruar edhe ish kryeministri Isa Mustafa në këtë studio para pak kohë që ftesat ju kanë shku, bilem dogat edhe kanë mund marrën pjesë në një takim, po jo ma shumë, kryetarët e komunave të veriut, kur është dashur që të fillohet puna e grupit për draftim të statutit asociacionit, më pas e dim se si ka përfundu në gjykatë kushtetuese kjo punë. Pyetja është nëse është vend... nëse kësaj rrodhe nuk varet direkt prej kryeministrit, këtu du të dalë. Pra, zgjedhjet i ftën ose i datën e cakton presidentja rrëdhimisht vendimin për mushtyja të dëduj prap presidentja ta miratonte, a mund tjetë prej aty në rasteve kur nuk ka nevoj që të shkohet deri në 12 pa 5, kushtimisht me thonë? Tash, kryeministri nuk i shpallë, zgjedhjet nuk i shtyjnë, është e vërtet, po nuk është që s'ka ndikim kryeministri. Ajo është e pamohushme. Na po e dëgjojmë duke folë ministrin e brendshëm, që është pjesë e kabinetit kryeministrit, kështu që vendimi i kryeministrit është shumë i rëndësishëm në këtë mes, e aq më tepër që kryeministri ka konsultat vazhdueshme me presidentin e venit. Në këtë rast janë infiltruar jo vetëm faktorët relevant vendor, po edhe faktorë ndërkombëtar. Kemi pa deklarimin